Në një kohë kur klima brenda familjes europiane nuk është shumë optimiste për një zjarrim të shpejtë të Bashkimit Evropian, kryeministri Berisha ka kërkuar nga kabineti i tij të përmbush një nga kushtet kryesore që do të mundësonte që vendi ynë të pretendojë për të bërë vend kandidat për në BE, luftën pa kompromis ndaj korrupsionit, duke kërkuar të shihet me prioritet zbatimi i strategjisë ndërsektoriale për luftën ndaj korrupsionit 2008-2013. Kryeministri e ka cilësuar si kusht përcaktues për antarësimin në BE, renditjen e vendit në listën e 20 vendeve të botës që kanë nivelin më të ulët të këtij fenomeni. Është arritje e rëndësishme që zhvendosemi në 3 vjet nga grupi 24 vendeve më të korruptuara të planetit. Objektivi ynë i detyrueshëm është grupi i 20 vendeve të para. Unë nuk mund të them se kjo do arrihet në një vit, por kjo do arrihet me vendosmëri të hekur. Korrupsioni është shndruar në faktorin numër 1 pas zgjedhjeve lirave të vlerësimit dhe talonimit të vendeve për të përzgjedhur në procesin e integrimit. Luftën me tolerancë zero ndaj korrupsionit për Berishën duhet ta drejtojë padyshim majoranca që qeverisë, por duke patur dhe konsensusin e opozitës. Është e domosdoshme ndryshimi ligjeve të bazuara mbi babzin. Ne duhet vendosim në mënyrë të hekur transparencë të plotë në tardhat e partive tona. Ne majoranca është e papajtueshme me standardet europiane situata e parlamentit shqiptar. Në qoftë se mbajmë ne deputet me shofer, me vetur, në kurrizë të taks paguzve, mos mendoni ju se binim njëri në vullneti për të luftuar me zero tolerancë korrupsionin. Do të bisedojmë me opozitën, sigurisht, dhe me shumë insistim të bindim që ato ligje që janë të ndryshojmë bashkërisht. Institucionet duhet të bëhen të pasur. Për kryeministren, kontributi zyrtarëve të veshur me imunitet në luftën kundër korrupsionit duhet të jetë pikërisht heqja dorë nga mburoja imunitare. Për këtë arsye, Berisha ka ripërsëritur edhe një herë ftesën për opozitën për të miratuar sa më shpejt në parlament nismën ligjore për kufizimin e imunitetit.